Një ngjarje tragjike ka tronditur Italinë ku një vajzë 2 vjeçare raportohet se është përplasur për vdekje aksidentalisht me makinë nga babai i saj në oborrin e shtëpisë së tyre. Sipas mediave vendase, mësohet se tragjedia ka ndodhur në Bollengo, pranë një vreas në Torino. Bëhet fjalë për voglushën shqiptare Elodie Kullafi, e cila u përplas nga babai i saj 29 vjeçari, Imtrit Kullafi, i cili po lëvizte me makinë mbrapsht në obor për të dërguar të bien në Çerdhe. Pavarësisht se prindrit e dërguan me njëherë drejt spitalit në Ivrea për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore, por fatkeqësisht 2 vjeçaria nuk arriti të mbijetonte. Për më shumë se një orë, bluzat e bardha u përpoqën që ta mbanin gjallë, por pa sukses. Autoritetet italiane kanë nisur hetimet për zbardhjen e plotë të tragjedisë që ka tronditur jo vetëm familjen shqiptare, por edhe komunitetin ku ata jetonin prej vitesh. Mësohet se familja Kullafi ishte integruar prej kohësh në zonë dhe nuk kishte fëmijë të tjerë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.